Nga kesh, nga. Si kurse e tha, me kemi follower, i kemi Mr. Follower si format, më tepër është kurioziteti të di, ma ke mbajtur kontakte me diku, për shembull Arbi me cilin ti ndaje shumë kohë, ai ke takuar, apo a ke kryuar a ka lini misi e re, praktikisht edhe në ditët që po flasim, nëse pil një kafe me ndonjë nga personajet e atërshëm. Misi jo, dhe unë nuk prisja që të krijoja misi për nga formatit të Big Brother, duke qenë opinionist atje, po kontakti sigurisht me disa nga banorët, kam patur, kryesisht janë banorë cilë, për shumë Benjada, më ka kërkuar të takohet, më ka kontaktuar, i me takuar me shumë knajsi, vazhdojmë, jemi në kontakt me njëra tjetër, me gjithse nuk takohemi, me Semin gjithashtu jam takuar edhe për arsye pune, po edhe kemi folur. Pra me banorë që keni pas një linjë mendimi ndoshta të afërt, apo jo me do e mos? Jo, pa tjetër, nuk jam njëzor, shiko, unë gjatë gjithë ko, pavarësisht se si mund të... Në fakt janë haruar dhe ato muhabete që ishim bërë aty brenda shtëpisë. Apo e atyre.